Mandati i kryeministrit për formimin e qeverisë së re qëndrojnë në zyrën e presidentit të Kosovës. Dy takimet e thirrura nga kreu i shtetit Hashim Thaçi dështuan pasi lideri i lëvizjes vetvendosje Albin Kurti nuk gjendej në Kosovë. Konsultat duhej të mbaheshin në orën 13:30 dhe 20:00, por që u anulluan pas këtij njoftimi zyrtar. Për të konsultuar për taktimin e të mandatuarit për formimin e qeverisë, takohemi gjatë ditëve në vijim. Në reagimin e parë, partia e Kurtit bëri me dije se ftesa ka ardhur në moment të fundit dhe kryetari kishte një agjend të planifikuar më përpara, ndërsa në të dytin, vetvendosja akuzon zyren e presidentit duke theksuar se ftesat për takimin fillimisht i mësonin në portale, pastaj i lexonin në zyrë. Për këto zhvillime pati reagime dhe nga vetë Thaçi, i cili zgjodhi rrjetin social Twitter dhe gjuhën angleze. U bëj thirrje të gjithëve që të tregojnë leadership dhe të mos shtyjnë formimin e qeverisë së re të Republikës së Kosovës. Ndërkohë partia e Kurtit doli fituese në zgjedhjet parlamentare të parakoshme të 6 tetorit, me një avantazh shumë të vogël kundrejt Lidhjes Demokratike të Kosovës, me të cilën synon të formojë koalicion për bashkëqeverisje. Sipas kushtetutës së Kosovës, nëse Kurti dështon të formojë qeverinë, atëherë mandati do t'u kalojë të gjitha partive të tjera me radhë. Dhe nëse nuk formohet një ekzekutiv brenda afateve të caktuara nga presidenti, atëherë do të mbahen sërish zgjedhje.